Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, të mëshiruesit, të mëshirëbërësit, të mëshirëplotit. Nderuari kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame këtu në Gjilan, Efendi Naim Aliu, të nderuar Efendi Ler, vëllezër e motra të pranishëm. Lejoni që të gjithëve t'ju përshëndes, duke e lutur të madhin Zot Gjeleshanuhu që t'ju falë shëndet juve dhe mirëqenjet përgjithshme edhe familje tuaja. Ndajmë lejoni që sante pak, që drejtoha me pak fjalë në shenjë rikujtimit të ardhes në jetë të njeriut më të dashur, më të respektuar, më të ndëruar që ka arën të njëherë mbi sipërfaqen e tokës. I madhi Zot Gjeleshanuhu, pa pikë dyshimi, është krijuesi i kësaj ekzistence. Është krijuesi edhe krijesës më të përsosur mbi sipërfaqen e tokës njerëzit. Zoti përgatiti para kushtet të shumta që të mundësoj krijesës më të përsosur njerëzit që ai kur të krijohet të ketë mundësi jetë të mirë. Nga se njeriu Allahu Gjeleshanuhu e bëri më këmë së mbi si përfaqen e tokës. Falni që duhet mira shumë shkurt, mos më hy, sepse nuk ka shumë kohë, por me gjitha të do të mundohem të thamë njësa gjera. Zoti Gjeleshanuhu njeriu në pasi që e krijoj, sigurisht që ai nuk e la pa një busull orientuese. Nga se asgjë në këtë botë nuk është e krijuar shkele shkop, pa një qëllim të caktuar. E asë njeriu nuk është i krijuar pa qëllim të caktuar. Nga se edhe gjithësia u krijuar nga Zoti, nga asgjëja, mirë për edhe njeriu u krijuar ka elementet e shumëta të tokës. Çka do të thotë se më këmsia, udhëheqja, mbi sipërfaqen e tokës, i takoj njeriut. Vjetërsia e krijimit të njeriut me datë nuk dihet, por dihet se është Ademi alayhissalam baba i njerëzimit dhe Havaja nëna e njerëzimit. Vjetërsia e pejgamberllëkut është e vjetër, aq sa është i vjetër pra vet njeriu mbi sipërfaqen e tokës. Vet Ademi alayhissalam. Dhe kështu i madhi Zot Gjeleshanuhu nuk la popull pa i dërguar pejgamber, dërgoj pejgamber të shumët, thuhet në për hadithe se mbi 124.000 pejgamber, i dërgoj i madhi Zot Gjeleshanuhu, prej tyre 25 i kemi të përmendur në Kur'anin famlartë. I madhi Zot Gjeleshanuhu na thot në Kur'anin famlartë, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ileha anahu la ilaha illa ana fa'budun. Nuk kemi dërguar asnjë pejgamber para teje o Muhammed, përveç se i kemi shpall atij se vetëm një Zot ka, se adhurimi i takon vetëm Zoti Gjeleshanuhu, ndaj më adhuroni mua, thët Zoti Gjeleshanuhu. Si që po shihet, Allahu Gjeleshanuhu e shpalli një fej, një din, dhe kërkoj prej njerëzve që ta besojnë e ta adhurojnë krijusin e kësaj ekzistence, krijusin e çdo gjëje, Allahun Gjeleshanuhu. Zoti Gjeleshanuhu kërkoj prej pejgamberve që ta kumtojnë këtë të gjithë popujt e tyre. Disa besuan, shumica refuzuan. Megjithatë, vazhdonte radha e dërgimit të pejgamberve, zbritnin edhe libra të shenjta. Sigurisht që edhe para Muhamedit alayhissalam neve kemi pasur edhe libra të shpallura para Kur'anit, të cilat kanë argumentuar apo kanë paralajmëruar
për ardhjen e pejgamberit të fundit Muhammedit alayhiselam. Mirë për dhe të gjithë pejgamberët e Zotit xhallashanuhu kanë qenë të lajmëruar prej të madhit Zot se do të vijë pejgamberi i fundit, se do të marrë furvargu i gjatë i dërgimit të pejgamberve, se me një fjalë do të vjen vula e të gjithë të dërguarve, vula pra e pejgamberllëkut. I madhi Zot xhallashanuhu na thot në Kur'anin pamlart, na bën me dije se wa il qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ileikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrat wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Pra mrekullit e Zotit xhaleshanuhu nuk ishin vetëm te Muhamedi alayhi salam, por ishin te të gjithë pejgamberët e Zotit xhaleshanuhu. Nga se për të qenë vetë pejgamber, është dashi pejgamberit posedoj edhe mrekulli. Sigurisht që Muhamedi a.s. e ka pasur krye mrekullinë të gjithë mrekullive, vetë Kur'an. Mirë po, edhe vetë paralajmërimi i sajt a.s. për ardhjen e Muhamedit a.s. pas ti, përmbanë vetë një mrekulli jashtë zakonishtë madhe ku 600 vjetë më herët, lajmëran se pas ti du të vjen një pejgamber. Pra kur Isaja alayhi salam ju thot bëni Israilve, o ju bëni Israil, unë jam i dërguar i Allahut xhallashanu tek ju, është vërtet ajo që unë kam para duarve të mia, është fjala për Tevratin, jam vërtetuesi i Tevratit, po jam edhe lajm gëzues për gëzues se pas meje do të vijë një pejgamber që do të quhet me emrin Ahmed Muhammed. Çka do të thot se kur këtë lajmë e morën, çfarë thanë ata rreth tij? Thanë se kjo nuk është asgjë më shumë se sa një magji. E dim fare mirë se Isajt a.s. krejtësisht i besuan 12 veta. Pra ishte 600 vjetë para ardhjes Muhamedit a.s. Bota kishte devijuar, shoqëritë njerëzore kishin devijuar nga vërteta hyjnore. Gjithkund në bërbot, ishte një gjendje kaotike. Nuk respektoheshin normat njerëzore. Shfrytëzoheshin të dobët prej të pasurve dhe prej të fuqishme çfarë ishin. Pra, e dim se gjendja shoqërore dhe morale e arabëve brenda gatishull arabik pothuajse ishte e njëjtë me atë gjendje e cila mbretëronte edhe kënej në kontinentet tjera në Evropë gjetje. Pra, përfshinte ignorancën, politeizmin, korrupsionin, moral dhe shoqëror, pirjen e alkoolit, plaçkitjet, vrasjet e femra për zgjalli, bllokimi i rrugëve të karavaneve tregtare, fshizrimi të dobët nga të pasurit, fanatizmi, padrejtësia, gjakderia, uzurpimi i pronave, ngrënia pasurisë së jetimit, sklavëria e tjerë. Ndaj, kur i kemi parasysh këto që i potencova, vetvetiu na shtrohet para vetë një pyetje. Sigurisht se është dashur që diçka të ndodhë që t'i shëroj të gjitha këto plagë shoqërore të cilat ishin të shoqëri të shumta anë këndbotës. E për të shëruar këto plagë kaq të mëdhaje të shumta, i madhi Zot xhallashanuhu e solli në jetë Muhammedin alayhis salam, pejgamberin e fundit, Khatemul Anbiya wal Mursalin. E solli në jetë për të luftuar çdo gjë që ishte e keqe brenda shoqërisë njerëzore. Nuk dua të hi nga do dhitë para se të vijë Muhammedi alayhissalam, pasi që erdhi si fëmijës në familje gjithë ato se shkon tepër gjatë. Por me gjithë atë, po them se Muhammedi alayhissalam është shembulli më i mirë që ne duhet djekur. Është një i dërguar universal dhe shumë dimensional, i cili ngërthen në vete të gjithë nevojen vetjake, familjare dhe njerëzore për të ndryshuar ka e mira. Daj,
Muhamedi alayhi salam mësues e pati vetë madhin Zot xhaleshanuhu dhe mbështetur në thënjet e të madhit Zot, ai e bëri edhe ndryshimin më të madh historik njerëzor që ndodhi ndonjëherë mbi sipërfaqen e tokës. Muhamedi alayhi salam ishte miqësor dhe i dhëmshëm. Tërhoqi të gjithë ata që e panë dhe i magjepsi zemrat e tyre, derisa ranë dhe u dashuruan me dashurinë e Muhamedit alayhi salam. Allahu xhaleshanuhu në shenjtë të Muhamedit alayhi salam po na thot se wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ti o Muhammed, pra je i krijuar në piedestalin më të lartë të moralit. Ti o Muhammed je njëri i kompletuar, nga se Zoti xhaleshanuhu të kompletoi dhe të fali pra virtyte e veçori dhe të veçoi prej të gjithë njerëzve të tjerë. Pra edhe nga vetë misioni që të besoj Zoti xhaleshanuhu. Muhamedi alayhi salam u dërgua që në mesin e shoqërisë njerëzore të i plotësoj normat morale, të largoj shoqërinë nga degadenca dhe humnera dhe të thret në vazhdimsi që të shoqëria njerëzore të largohet nga errësira e pafund dhe të vijë të drejtohet kah drita, kah e mira. Muhamedi alayhis salam kudo që gjendej, si në rrugë, në treg, në shtëpi, në shoqëri, në xhami, në çdo vend që ai gjendej, ai në mesin ku gjendej ai shpërndante vetëm gëzim dhe buzëqeshje. Duke na mësuar se edhe vetë një buzëqeshje në fytyrë të vëllaut, pra përballë vëllaut është vetë sadaka. Sepse kështu e mësoj mësimi hyjnor i të madhi Zot xhaleshanuhu, sepse kështu e mësoj Kurani i pamlart. Muhamedi alayhis salam kishte një dashuri shumë të madhe për shokët e tij, për familjen e tij, për shoqërinë e tij. Kuna kujtohet emri Muhammed, na kujtohet se Allahu xhaleshanuhu këtë e bëri kusht besimit në Zotin. Askush nuk mund të besoj në Zotin, dhe thot jam besimtar i drejt në Zotin, pa besuar Muhammedin alayhis salam. Pra, dëshmia la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, është kusht për të qenë besimtar i besimit islam. Dhe kjo vetë vetë ju fletë, se në qfarë shkale apo deregje e ngriti Allahu xhaleshanuhu vetë Muhammedin alayhis salam. Por Muhamedi alayhis salam thjesht nuk ishte mëshirë vetëm për njerëzit, nuk ishte dërguar mëshirë vetëm për njerëzit, por ishte mëshirë edhe për xhinet, ishte mëshirë edhe për shpezët, edhe për shtazët, edhe për insektet, edhe për çdo gjë që ishte në këtë dynja. I dërguari i Zotit xhaleshanuhu ishte një dritë, sepse Zoti xhaleshanuhu po thot ka xha e ku min Allahi nurun ve kitabun mubin. Pre Allahu xhaleshanuhu erdhi kush një dritë. Dritë këtu ka të bëjë me vet Muhammedin alayhis salam. Muhammedi sa ishte një dritë që rrezët e tij u shpërndan brenda globit të përtej tij. Rrezët e dritës Muhammedit alayhis salam dëpërtuan në largësitë më të mëdha, edhe qiellore, edhe toksore, edhe nën toksore. Drita e Muhamedit alayhis salam u fut në zemra të shumta të besimtarve anë kënd globit. Dhe sot elhamdulillah pe Allahu xhaleshanuhu që në botë kemi mbi 2 miliard musliman, të cilët dëshmojnë dhe thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ndaj këtë dritë duhet ta ruajmë, këtë dritë duhet ta mbajmë, duhet përkujdesemi dhe këtë dritë të mbetet vazhdimsi dritë ndriçuese për neve, familjen dhe shoqërinë tonë në këtë nën qiell kaq të mirë të bukur që na ka falur i madhi Zot xhaleshanuhu. Kjo dritë neve do të na çojë drejt dritës së përjetshme, të amshushme, dritës së xhenetit, ku i madhi Zot xhaleshanuhu do të na gradojë me të mirat e tij,
Pra e lusim Allahun Gjeleshanu dhe me këtë rast që të na falë pra Gjenetul Firdosin. Zoti Gjeleshanu hu për hirë të asaj që Muhammedin Aleyhisselam e respektoj shumë, pa të se përshprejnë dhe shtu, e dashti shumë, e veqoj për gjithë pejgamberve të tjerë. Allahu Gjeleshanu vetëm 4 herë e quajti me emrin Muhammed në Kur'an. Derisa në shenjë respekti e nderi, e mshire, mbi 20 sahere quajti ja juhën nebi, dhe në dy vende quajti ja e juhën rësul. Shikoni se qëfa nderi, pejgamberve tjerë nuk ju a ka bë këtë nderë, Muhammedit a.s. po, sepse ishte pejgamberi fundit, sepse Allahu Gjeleshanu hu me Muhammedin a.s. e përmbyllte zbulesën hyjnore, me Kur'anin përmbyllte revelatën e ti për e Ademit a.s. e derit e Muhammedi a.s. Dhe kjo ishte që Muhammedin a.s. e veqoj. Muhammedin a.s. dhe qytetin ku lind Muhammedi a.s. edhe qytetin e veqoj. Dhe Allahu Gjeleshanu u betua në vetë Mekën, la u kusimu biha dhe lbeled, u betua në këtë qytet të ku lindë Muhammedi a.s. Allahu Gjeleshanu e bëri kible të muslimanve vendin ku lindë Muhammedi a.s. e fjala Mekën, pra kible që neve sot drejtohemi kur falim namaz e shkojmë edhe e bojmë haqin. Pra te për shkurt po e shojmë se Muhammedin a.s. nuk e nderoj Allahu vetëm si individ, por e nderoj e në gjërat tjera për rrethi të cilat flisnin vetë për personalitetin e Muhammedit a.s. Sepse ne dim sa të respektuan jo vetëm njerëzit, por edhe gjinët, edhe shpezët, edhe shtazët, edhe gurët, edhe lisat, edhe drunjët, dhe çdo gjë e respekton të Muhammedin a.s. sepse ishte vetë ai cili meriton të të respekt. Allahu Gjeleshanuhu, si që tham, e bëri të shejt vendin e Qabës. Do të adim të gjithë se vendit, toka, që e donë Allahu mas shumë të ndynjot, kush është vendi ku ndërtojnë gjamit. Se, sepse aty bëtë sejsh dhe Allahut, aty lutemi, në vazhdimësi, aty përulemi, dhe aty kërkojmë faljet mëkateve prej Zotit Gjeleshanuhu. Andaj, gjamit, i madhi Zotë Gjeleshanu në thotë, si janë vetëm Zotit, venë në mesaj dhe lillah, felatet u ma Allahi e hada. Gjamit janë të Allahu Gjeleshanu, dhe asë kush tjetër nuk meriton që të adhërohet në gjami përveç të madhi Zotë Gjeleshanu. Vlëzër të ndëruar. Dal nga dal, po vim edhe tek shkaku i të bimit të kësajnate. Pra, si që thamë, është vetë ardhen jetë e Muhammedit a.s. i cili u rritë në vërstërsit të mëdha, i cili t'i vdish baba e ndë par njetë në nënëmoshën minore kështu me radhë. Por, sot kër neve këtu për i kujtoj Muhammedin a.s. do shta do t'na interesoj neve dhe të themi se ashtë e udhës të bohemi kështu nga njerë në bëhen disa pytje. Bota mbarë rikujton Muhammedin a.s. Aty ku janë muslimanët, rikujtohet ardhën jetë e Muhammedit a.s. është thënë për disa vende se jo filloj për rëtëpar kjo në Irak, jo pastaj Fatimit ishë në ta të cilët e filluan, mi për nuk qëndronë edhe kjo. Qëndronë ajo se aji cili rikujtoj ardhën një jetë, pra është vetë Muhammedi a.s. Muhammedi a.s. ju të gjithë dhe dini saj ka gjëruar ditën e hënë. Dhe kur Muhammedi a.s. u pëtë psa gjëron ditë në hënë, qëfar tha? Dhalike je unë mund vëllit të fi. Kjo është dita kur unë u linda. Pra Muhammedi a.s. aj e rikujtoj ditë lindjen e ti. E qysh netë mos e rikujtojmë ditë lindjen e njëriut më të dashur të Zotit Gjeleshanu. Qysh neve të mos të bohemi e bashkarisht të lutim Allahun Gjeleshanu dhe në këtë mënyrë. Pra asesin, as një mënyrë, nuk shëndrojmë dhe nuk themi se një gjë tjilë është farz apo sunet, për themi se është një veper e mirë e cila ngërthen në vete farze shumë të mëdhaja, obligime te për të mëdhaja vetë të bimi. Neve jemi besimtarë dhe nga pak disa për neve disa o gjëllartë vegjel, por sigurisht feja jon ka kunditat e saj,
ka fundamentet e saj, ka themelet e saja. Të të bohemi kështu të adim që të gjithë që është obligim fetar. Të bim salavat për Resulullahin është farz. Të kënohet Kurani si që kënu këtu është farz. Të dëgjohet Kurani është farz. Të ligjerojmë kështu si po ligjeroj unë është farz. Është obligim i Zotit. Të dëgjoni ju është farz. Pra vetë të bimi që neve nga njëre quajmë si me blud, këto e ka këtë domethënie. Shikoni në ruar të pranishëm. Mua më kujtohet kër isha i vogël shumë, ishin kushte tjera të here. Këtu ka moshatar të mi, disa dhe ma djetër se unë. E dinë se në qëfar kushte kemi jetuar në sistemin komunistë atëhisë. Mua më kujtohet kër nanën time e pytësha, isha te për i vogël, të isha nanë pse po qetë sa në të halëve. Farë thonë të birë është natë e me vludit, është natë e madhe, dhe unë e pytësha se qka është me vludi. Me vludi është dita kur ka në jetë Muhamedi a.s. E kush është Muhamedi a.s.? Muhamedi a.s. është i dërguri fundit që Zotë ja ka që Kur'anin, ma shumë ajo s'ka ditë kaqë. Mirë po ishte e mjaftushme për mua që si i ri të mëngulitën këto fjalte në nësime, në kokën time, në zemën dhe shpirtin tim, sigurisht edhe në për familje tu, edhe në për gjitha familjet, kur i kujton të figura me ngritur, me editur që ka njohë ndo njëherë historia mbarë. Vëllezër të nderuar, Allahu Gjeleshanuhu, pra si që thamë besimin Muhammedin a.s. e bëri kusht besimit, dhe gjithëherë kemi parasysh se emrin e Muhammedit a.s. e ruajti Zoti, e morin brojtje të themi ashtu. E la gjithëherë që ky emër të notoj në eter. Gjithëherë emri Muhammed të shqiptohet. Nuk ka sekond dynjat që dikush nuk e shqipton emrin Muhammed. Wa rafa'na leke dhikrek. Ty o Muhammed të kemi ngritur lartë emrin ton. Ty o Muhammed e kemi bot paharrueshëm emrin ton. O Muhammed, ky emër i yti mbijeton hetë gjithandej në për globin barë ku do që jetojnë e veprojnë muslimanet. Të nderuar pranishëm, pra si që thamë edhe më heret, edhe këtu lexua një ajet, wa ma arsalnaka ila rahmeten lil alamin. Sigurisht se Muhammedi a.s. pra nuk ka sen ma rahmet, nuk ka diçka më të madhe se sa dërgimi pejgamberëve mëshirë për njerëzimin në barë. Muhammedi a.s. u dërgua si sa është për të gjithë. Dhe për të vërtetuar këtë, e dim që të gjithë se për i marrë dy shembuj. Për njerëzit po dihet pse është mëshirë, sepse i mëson rrugën e drejtë, për më artë të Zotit Gjeleshanu, mënyrën me bëjë badet Allahu Gjeleshanu, me njofë Zotin Krijus, me njofë të thënjët e Muhammedit Alisam, e kështu me radhë dhe kështu me radhë. Po ja, për shembol, nëse e marim, po e marim një rast. Për fëmi, Muhammed Alisam ishte duke u falun në gjami. Dhe dëgjën një fëmi, një zëtë fëmi së poqanë. Qëfar bëri Muhammed Alisam? E përshpejtoj namazin. Pse, kur e pëtën shokët, tha nga se mendoja se ai fëmi ose është i pashyër sa duhet, ose ka ndonjë dhimbje, dhe të mos bën një shkaktar me zgjatjen e namazit që ai të vuaj. Shiçoni çfarë mëshirë dhe rahmeti ka pas Muhamedi alayhis salam. Njëherë Muhamedi ai sa më shkon nga një kopsht. Edhe para Muhamedit alayhis salam i del një deve. Deve që tojmë. Dhe deves i rjedhin lotët. Muhamedi a.s. ma dorën e ti të rahmetit jafshin lotët. Dhe kupton ankesën që e bën deveja para Muhamedit a.s. Dhe thret të të kush është prënari i saj. I thonë është një nësari. Thot ma thirni këtu. Thot devi ankohet se nuk për e ushqeni bolshën dhe për e ngarkoni më të e përse që duhet. Shqyqani më revlëzër e motra se qëfar njeri u ka qenë Muhammedi a.s. Le që është për kujdes për njerëzit, por është për kujdes edhe për shtazët, edhe për shpezët, edhe për insektet, edhe për bereqetet, edhe për gjitha. Në thotë Muhammedi a.s. shqyqani,
edhe kur i preni kafshët, atë thiken, që themi ne, tehun e saj prehne mirë, mos e mundoni kafshën. Shoni çfarë mirësie, ka Muhamedi a.s. Këta pak shembuj në vërtetojnë se kjo është islami. E dim rastin kur një grua pse e lidhë macën për diku, dhe e lenë që atë të etur dhe pa ushqim, dhe të futet të gjëhnem. Mi po tim rasti shkurt shumë po i bie kur hynajnë pus dhe e merë pak uj me diçka jep qenit nalt, se për hirë saj e i të shkon gjenet. Kjo është islam, kjo është fe, kjo është mshirë. Muhamedi Alisam qëfar thoshte, mos i shkel një bereqetet, mos i prish një bereqetet, i runi, edhe gjatë luftës, kur ban të luftra thoshte, nalu një ushtarë të mi, të keni kujdes, ju jeni ushtarë, por nuk jeni ata të cilët bani te i kalime dhe gjatë luftës. Keni kujdes mos shkel një bereqetet, mos dish një bereqetet, mos preni lisa, mos vris një pleq edhe plaka, fmi, mos vris një edhe të feve tjera asnjë që janë edhe në përfaltorët e tyre. Pra, kjo ishte Muhamedi sam, kjo ishte shëmbëlltyre ati, pra që neve duhet ndjekur. Kjo është feja jonë islame. Muhamedi a.s. si që thash, vetë ishte ai i cili rikujtoj ardhin e ti në jetë. Për jo vetëm ti, pa i rikujtoj edhe ngjarje që ka ndodhë në historinë islame, të bujshme dhe të mahershme. Kujtohet kur Muhamedi sa vjen në Medinë dhe i sheh se jahudita gjëronin. Pra 10 Muharremin, ditën kur shpëtoi Musa alayhis salam me bin Israilet për në Egjipt, ata gjëronin. Çfarë tha Muhamedi alayhis salam? Ai tha mos agjëroni, tha jo, tha është më drejtë e jonë, na kemi më shumë të drejtë se ata të agjërojmë. Tha vazhdoni të agjëroni. Pra rikujtimi është i mirë dhe na bën mirë. Po një pyetje shumë logjike a bëjmë vetës. Shikoni, hajtë ta pyesim vetën gjithë bashku. Na e kemi për obligim çdo ditë me rikujtu Muhamedin alayhis salam. Dhe me e dasht. Por edhe logjikisht marrë. Për shembull, po e marr, se mos po harroj pastaj më kthy edhe këtu për. Shikoni, për shembull, po e marr vetën shembull. Mua më ka vdek një vla para 4-5 vjetë, i ri. Normal që më dhimëse, që kush jë dhimëse në dhe juve. Mirë, po kur vjen për vjetori i ti, sot i ka bo një vjetë, sot 2 vjetë, sot 5 vjetë, si kur edhe ma shumë shtoj unë, duke u lutë për te, se sa ditëve tjera të rëndëm ta, është një simbolikë. Apo si kur fëmiju kur i bënë për shemë 1 vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë, që e festojmë atit lindin e ti, jo me raki, jo me faqezës hane. Këto rikujtimi të bëjmë me ibadet, me ilahi, me kaside, me ligjerata, me senet mira, sa to që në haram, nuk përkojnë me islamën dhe me realitetin tonë që e kemi. Absolutisht ato nuk shkojnë. E po them se përmendje Resulullajt gjithherë është ibadet dhe gjithherë në afronë edhe ma shumë tek Zoti Gjeleshanu. Por, si të mos rikujtojmë ne luftën e Bedrit? Si të mos rikujtojmë ne luftën e Uhudit? Si të mos rikujtojmë ne çlirimin e Mekës? Natën e Kadrit, ditën e Arafatit, ditën e Gjuma, që e kemi farz më falë. Zoti i ka vequ do nete, do dite, do momente, i ka vequ Allah. E kur i ka vequ Allah, duhet i vequjmë edhe na. Duhet i vequjmë edhe na. Ndaj, jo që na shtojnë ku me ditë sa, po shkojmë në Mekë, po shkojmë me dinë për haqë, kur po shkojmë të në Hudë, po i shojmë varezat e shokët Muhamedi e zemë, si kur diçka në zemëra tona po vlonë ma shumë, si kur diçka po nashtohet edhe ma shumë dashuria për të lutë edhe ma shumë para ta, kur e rikujtojmë Resulullah si kur nashtohet edhe më ndjenja, emocionet, dashuria, respekti, sinceriteti, drejtësia, për këte njeri që nuk e pati bota, por e kemi ne dhe jemi me ti. Vllazën dëruar, me islam nuk haloj,
dhe nuk ka dyftërsi. Kjo është Islami, që ne e sollen hoxhallarët para neve, të cilët ishin shumë më burra se na, edhe shumë më të qëndrueshëm se na, edhe shumë më punëtor se na, sepse punuan në kushte tepër të vështira, në një sistem komunistatës të prishur, që dëshiron të shkomtarizimin e kombit shqiptar dhe largimin prej besimit në Zotin një. Lazën ndëruar u pojbite e për shkurt edhe pak. Në mësuan që të cilemi mirë me njerëz, në mësuan që të punojmë për paqë dhe të jetojmë në mirësin, begati pa e shqetsua s'kën. Mi po padrejci të shumë të obërën mbi këtë këmë, në të kaluarën. Kë popull vujtë të shumë. Tashë 111 vjetë, 12 vjetë, prej largimit të smanlive, kur nuk në nda gazepi. Gjithë herë, forësat e ish Jugoslavisë, në veçantia të serbe, praktikuan dhunën kundër këti populli, kundër kësaj masën, gjitha trojat tona etnike shqiptare, jo vetëm Kosovë. Gjithëherë ata në maltretuan, gjithëherë ata në coptuan, në detyruan që të shohim edhe trojet tona në mënyrë që neve të shkomtarizohemi dhe të largohemi nga feja, nga besimin Zotin një. Andaj filluan që të naquaj neve dhe ekstremiste dhe radikale dhe qfar jo, fundamentaliste, ku ta dihune qfar. Kjo është një padrejtësi tepër e madhe që i mveshet Islamit dhe muslimanëve. Nuk ka fe ku nuk i ka edhe disa nga njerëz mesin e saj edhe njerëz prishur. Por do të pasur parasysh se Islami është krejt diçka tjetër që është i pastër si loti. Porosia e madhit Zot dhe porosia e Muhamedit a.s. janë të pastërta si kur loti. Derisa ndonjë i cili e qunë vetën musliman, mund të jetë edhe i prishur. Mund të ketë musliman radikal ndonjë dikun dhe ekstremist, por jo Islamit jetë i tillë. Vllazër nderuar, ne do të punojmë drejt e mirë. Nuk guxojmë ne në asnjë mënyrë, në asnjë rrethan, asnjë herë që të bëjmë gati brumin armiqve të dinit dhe me atë brum të na sulmojnë neve, të na fyjnë neve, të afyjnë Islamin, të afyjnë shoqërinë islame për dëshirat e tyre. Të mos bëhemi ne shkaktar që të tjerët të na fyjnë dhe të na shajnë neve. Sigurisht që disa që janë pak kanë bërë dhe gjërat tila që i kanë shtytë të tjerët që neve edhe të na ofendojnë, të na fyjnë, të shpifin, gjithë çfarë të bëjnë, këtë drejtim. Të ngrisin edhe dhune, shumë gjëra tjera. Këto gjëra që në konflikt, dhe kë popull në burri dhe krenari e ka pas në vazhdimësi paqen dhe tolerancën dërfetare, që është qëllimi të gjithë neve. Ne nuk meritojmë të fyemi në këtë mënyrë si që jemi duke u fyër prej njerëzve të papërgjegjshëm, të cilet përvazhdoj një rrugë të pakryje, një skenar pregaditur që është viti 1913 nga Kral Nikola dhe Sav Lazareviqi, të cilet deshen ta shkomtarizojnë këtë popull dhe ta konvertojnë këtë popull, si që ndodhe në 15 fshatrat e Baranit, Lugut, pra Baranit atje në Deçan. Kur ditën e Bajramit hynë forësat Malezia së serbe, i morën vëllëzërit tanë
nga xhamia, ju vizatuan kryqa në ballën gjoks dhe kërkuan prej tyre që të konvertojnë, të ndrojnë fenë. Mirë pa ta vdicën duke rrahë shahadet, duke dëshmuar se Allahu është një dhe pejgamberi alejhiselam i dërguar i tij. I dërguan në për kisha ortodokse që ata të konvertohen, mirë po nuk ja arritë, nuk ja dolen. Ndaj të ndëruar pranishëm, nuk ja dolen nga se kjo toku jitë me gjakun e besimtarve në vazhdimësi. Në jemi këtu sot në qytetin e Mollajdris Gjilanit, hoxh i cili u dogj për zgjalli, për vatan e për din e iman. Ne duhet krenohemi me burrat të tillë. Ne jemi në qytetin e Muharrem Fejzës. Ne jemi në qytetin e Metush Krasniqit, të cilin e kam njoftur edhe jam takuar disa herë me te. Jemi në qytetin e Nuhi Berishës, Recep Malës e Agim Ramadanit. Jemi në qytetin që i dha shumë për këtë popull. Dhe derë dhe gjak të njom vaditit tokën për bëzde kur. Andaj, këtë gjak është një gjak që thret, që të arruajmë fenë tonë, të arruajmë vatanin tonë. Dhe të punojmë për në tarëme të mirë të të gjithve të cilët jetojnë e veprojnë në Kosovë. Sigurisht që 50 vjetë komunizëm kanë bërë të vetën. 50 vjetë komunizëm në kanë shanë, në kanë fyrë, në kanë gjithë farë në kanë bërë. Tash, sikur se po fry një erë e atyre kohërave dhe pa pikë turpi ofendohen besimtarët në Kosovë. Kjo do të pushoj shumë shpejt, sepse kë popull ka qarësu në vazhdimësi drejtimin e vetë. Mi po nuk është tolerancë dhe shprehje e lirë, demokraci me dalë televizion edhe me fy, besimtarët. Ja, kjo nuk është. Kjo është urrejtje, kjo është shtytje për veprat ligat këqia, që një skenar i keqi jashtëm i kam ashtruar disa njerës. Mirë po ju them edhe njëherë në të gjamni mirë. Nuk ka të drejt as një imam të fy figurat kombëtarët kombit shqiptar. Qofshin ata, çfarë do feje qofshin ata? Nuk ka të drejt as një imam, as një hoxh, as një musliman të fy gratë tona, motrat tona, pse ato nuk bartin një shami një mbules. Ato janë motrat tona, janë muslimane, janë 5 vakti namaz shumë prej tyre. Respekt për to, duke ditur se mbulesa është fard. Kjo është mos e vërtet, por nuk guxojmë ti krahasojmë me diçka tjetër. Janë besimtarë të denja të cilat po i shërbejnë ti komuniteti në vazhdimësi. E kam thënë dhe po mashojmë për të madhe, kam thënë njëherë në një konferencë, kam thënë se gjysma e popullatës në botë janë femra, janë gra, por dhe gjysmën tjetër e kanë lindur femrat, gratë. Nëse dërikush meriton një përmendore të përhershme në troje tonë etnike shqiptare, meriton gruaja. Ato kanë barë përgjegjësinë kyçe. Sepse janë ballafaqua me atë që nuk ballafaqohet. Dhe ja kanë dalë dhe Zoti i shpërblet me të mira. Bashkia Islame e Kosovës. Do të flas pak edhe një 5 minuta, ndoshta keni durim. Po na shtyn mi përmend do sene që na kursi kemi përmend. Kemi punu për Zotë për atë dheje, për fej. Vitin po e marrëve të këtaj që i përmena janë vazhdimësi kështu, deri të Agim Ramadani në luftën e fundit. Allah i pas pëshiruar. Por, nga vitit 89, kur u morën me dhunë dhe autonomia e Kosovës, Bashkësia Islame e Kosovës e kishte të qartë vizionin politik se ka duhet janë bajë.
nuk ishte të na dyshim. Ne nuk i quajtëm ndryshe ushtrinë shqiptare të Kosovës, por ishim aty qysh viteve 95, 96, 97. Kërë të rëgoj një rast, isha drejtori medreses dhe në vitin 96 fund, vjen generali Rustem Mustafa Remi, nuk e njihja, erdhë hynin drejtorit e unë. Dhe po më thëtë, më duhem 15,000 marka. Përveç ato po dona, se një fshas, isha kush është. Tha po, tha rëbëm të regu pse, bre vla. Tha me ble, tha, do alete, tha dhe me luftu me Serbi. Tha është që. Tha dhe sërët kish nevoj, hajde këtu. E, po ju them juve gjemat, se gjematin që ka shqiptar që kanë në botë s'ka, nuk ka krahësim. Ishte luftë të nënë, po thuajse, dy vjetë më luftë frontali, ju gjematë ndërruar. Unë isha kryetar i këshillit emergjencës nivel republikanët ko, dy vjetë, dhe isha antar i kërënes nivel republikanët nga bashkia islame dhe isha antar nga kjo e qeverisë, që ishte në ekzilë. Ju keni dhanë 6 milion e gjysë marka Gjermane në atë kohë për ushtrinë shërimtare të Kosovës dhe keni dhanë pra shumën këtë edhe për populaten e shpërngullu prej viseve tjera të luftës ku ishte pak sa ma qetë. E, kjo është shumë dhe vetëm me drese 1230 tubime të karakterit politiku majten. Kërej dhe mëra ato tubime, ato Akademia Shkencave, Institutë e Historisë e Albanologjikë, Ministria Arsi, kërejt ishin medrese. 37 imam ranë dëshmor o vlazën e motra. Mos ju mundohin këto që për dëgjani këto ditë. Por, këto e në dhëna që unë i thëmë haptas, dhe së mërzit në heqë, sepse i kam dokumentat për gjitha. Dhe ka koha disa gjëra ti themi, e dikush me 2 kila pasull, po bëhet i zoti, po bëhet edhe veteran lufte që besa. Unë nuk jam veteran lufte. Edhe pse kam qenë vazhdimisht në te. Pa logistik nuk ka luftë male. Po jo veçun kanë qenë edhe shumë tjerë që janë edhe këtu. Kemi punu për zotë për atë dhe. Jo për letra, për keq shfrytëzim. Andaj, këta dëshmor, hoxhallar, e dëshmor tjerë që kanë ra mbi 15,000 vdekur luftën e fundit, gjaku i tyre, nëse nuk punojnë për këtë vend, nuk në lë rahat as neve. E ta kemi këtë në konsiderat që të gjithë ne, në mënyrë që t'ja dalim bashkarisht, dhe kemi triumfus. Serbia na i shkatëroj 218 xhami gjatë luftës. Në djegu selinë e bashkisë islame, në djegu edhe arkive në 600 vjeqare. Sot quhen ma trapaz, njerës shqitur, edhe qëfar deklaruajnë apo ndëgjani, disa xhami për marë Serbia. Kjo është shmenduri e stilit vete. Këto mund me ndëgju vetëm të na. Ta falë ma trapazësh. Këta zotë i në rujës për shpërej me fjallë tjere se zbë kanë hije. Qështë më së vjetë turë? Qështë më së marë rruhën për vetë vetës? Ju kam thënë dhe po ju thënë. Dhe po i sfidoj edhe njëherë. Jo një argument. Gjys argumentit ma binë. Për një gjami që një cent ka ardhë nga Serbia, pa shasë zotëm në budëgjerë ka mërzu. Edhe gjami e madhe në koftë. Këta në rana, jënë poshtërsi, jënë idiotësi, jënë matrapazlëqe, jo ata jënë faqezi, të cilët dëshirojnë të afuzin fare në sherit në mesin e kombit shqiptar. Jo, ne do të dim, të organizohemi dhe bashkarisht do t'ja dalim. Vlëzër e motra, edhe një herë ju porosis. Rikujtone në vazhdimësi të madhin Zotë Gjeleshanu. Boni i badet në vazhdimësi. Rikujtone më të dashurin tonë Muhammedin a.s. Tonë në kena mungesë. A di qëfar mungesë e kem? Kem mungesë, a, qdo një obre, si kur ta kisha patë, Resulullah. Cili prej neve s'ka thonë, o, Zotë mundësëma, ta shë andër bile Resulullah. Cili s'ka thonë? Kretë këna thonë. Ama,
na ma shpresa se jonër, po do të ashojmë që shtojmë ashgonër, dhe të jemi bashkë me Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesën gjenet, vë selamu aleyhi.